Kaplan Nasufi, 60 vjeç, pjesëtar i komunitetit rom dhe egjiptian, ka humbur jetën mbrëmjen e së martës në qytetin e Shkodrës. Ai ishte në gjumë së bashku me bashortën e tij, kur një zjarr i madh ka përfshirë të gjithë shtëpinë, duke i marrë jetën atij dhe duke lënë të plagosur rënd gruan. Dyshohet se shkak i zjarrit ka qenë soba me dru e lënë ndezur. Banorët e lagjes tregojnë se familja jetonte në kushte shumë të vështira ekonomike. Ka ra flaka madhe, gruja ka dalë e djegur e zharume, e kanë qu spital, nusen, ai kaplani ka dek mrena, është kritoj mren. Se si ka ra flaka nuk e dina veç, të jena qu për gjumit. Kushtet mas gëzicja me diptu, në tokë ma kanë fjetë për batania, ambulanta ka ardhe vonet, policia ka ardhe ma shpet. Se nuk da vjen ambulanta kur të të ven, sa e që i marri. Kur të është, shikoj një flake e madhe, katastrofë. E shoqja pash nusën e tij, ishte dje komplet. Prit ambulancën, tu marr këta njerëz me telefon, që shtek ambulancën, masi ambulancën, nuk di çfarë them. Për policinë, faleminderit, po atyre kanë ardhur shumë shpejt. Zafiksa më mrapa, domethënë kanë ardhur, masi policisë kanë ardhur. Ajo është shumë keq. Atë rrezik e kanë çuar për në Tiranë. As dje këtë fytyra e trupi komplet, gjysa e trupit, kama e, kamte. Çfarë nxeheni ju si komunitet? Me shporet. Bine ma të shporet, ja ka dhanë një mërgesh që në animon. Ja ka blejtë se s'kishte. Për shkak të plagëve të rënda, Naslije Nasufi, 59 vjeqe, është dërguar në QSUT në Tiranë për ndihmë më të specializuar.